Vamos, tu speciale di show che non avrei né cena né subscriber. Falem dirit të gjithë dhe ative që më kanë një më më mëri 100 subscriber. Falem dirit shumë të gjithë dhe që shpeshini ora që të nuk është mirë. Të bakë të shumë. Ora është edhe 5-9 edhe une sa e poshtë që i kemi bo 100 subscriber. Me një herë me në që zubi lëmë 101 subscriber. Falem dirit shumë për 101 subscriber. Edhe video tjetër kam u konë gjithashtu me facecam. Jo, kena për të utej me 5 subscribe, me bo me facecam. Po 5 subscribe, i kena më rishu shpejt, kështu që kemi bo deri me 100. Në vitit në është me pritë një video me facecam, kam u konë special special. Edhe i lutëm like video, subscribe, share channelin për me bo alo ma shumë subscribe. Ju faleminderit shumë për 100 subscribe, ashok. Edhe shkemi video në është me. Tung tung.